Dhe 32 vite pas përmbysjes së regjimit komunist, sa shkëputur është Shqipëria nga ky regjim, zonja Godole? Shqipëria është e shkëputur nga regjimi komunist, nuk mund të themi që nuk është. Ne sapo kemi mbyllur samitin tani të Europës për Ballkanin Perëndimor, nuk mund ta themi këtë. Por ajo që unë shoh, ajo nga e cila ne nuk jemi shkëputur asnjëherë, është mentaliteti i mbyllur, mentaliteti konfliktual, mentaliteti i kultit individit, të cilin ne vazhdojmë që ta ushqejmë, jo që ta mposhtim edhe ta godasim edhe ta sulmojmë. Ky mentaliteti tjetër. Kjo ndodh për shumë arsye, një arsye është nga sipër, pra për sa i përket hierarkisë, që klasa politike vete ka ushqyer këtë gjë, ka ushqyer dhe gjuhën e urrëties, dhe gjuhën e përçarjes dhe të ndarjes, siç kishim luftën e klasave atëherë, gjuha botën klasa politike pas 90-s në mënyrë që të mbante me vete votuesit e vet, e kanë ndar elektoratin shqiptar, qytetarët shqiptar vetëm në bardh e zi.